Çfarë kishte ai tipi gjithsesi? Unë refuzova të luftoj dhe ai... Hë, pra, a ka vërtet një qytet këtë rrotull? Unë nuk kam parë këm njeri u, jo ma një qytet. Krau i fort i likëthis? Është një lojtar i njohur me atë emër. Ai ekziston. Ai do të sfidoj këdo. Nëse ai shikon një palestër, ai do t'i mund të gjithë brenda. Thonë që ai është një lojtar shumë i fortë dhe agresiv. Krahu i fortë i Lixis, nuk e kam dëgjuar atë emër që prej kohësh. Mendoj se nuk është më nga këto anaj. Por unë kam dëgjuar që ai është shfaqur sërish. E vërtet apo jo? Kështu kam dëgjuar. Të gjithë pjesëtarët e palestrës dhe në qytet janë poshtë. Krahu i fortë i Lixis, ha? Unë do ta provoja dhe San Migueli nëse vërtet do ta gjesh atë tipin. San Miguel, ë? Çi? Pra, tu është San Migueli, ha? Wow, San Miguel! Wow, San Miguel! Më pëlqen! E po tani, mendoj nëse ata mund të margëtojnë pak. Kjo kompleton tre fitore rresht në kampionatet lokale, por ishte thjesht një turnament lokal gjithsesi. Patjetër që fitova, por synimi im është të jem numri 1. Thjesht duroa Estrela. Unë do t'ju poshtë të gjithëve, dëgjuat? Kovi Hornwill. Oh, çfarë ndodhi kështu? Ajo ishte afër palestrës. Oh, wow! Çfarë ndodhi këtu? Djema! Ramon! Carlos! Esteban! Thuaj diçka, Ramon! Është në regull, jam shumë mirë, Kovi! Çfarë dreqi ndodhi këtu? Ai sfidoi të gjithë palestrën. Të gjithë palestrën, the? Ai duhet të jetë personi që ka qenë duke ndjekur lojtarët këtë rrotull së fundmi. Ai detyron ata të ndeshën kundër ti dhe Ramon. Ha? Si guxon ai ta bëj këtë palestrës tonë? Ai do të më pakuaj. Kovi! Jam kurioz, çfarë ndodhi këtu? Ha. Kujdes! Hej, shoku, hap syt! Ha? A nuk jeti Leoni? Leon Fer, si Estreas, apo jo? Një lojtar i thjesht nuk mund ta kishte bërë këtë. Nuk ka mundësi. Duhet të kishte qenë dikush me aftësi të mëdha. Qa? Bën mirë mos të kishte qenë ti. Mjaft the broçkulla. Mu përgjigj. Mos të mundohesh të hapësh errë. Mjaft pra, Kovi! Ha? Ha? E ke gabim, palestra nuk u sulmua nga i tipi! Ha? A i vajti nga kjo anë, a i është i gjatë dhe flok gjatë me një shpretë ashpër në sytë e ti! Ha, shumë pak të dhëna më dhe! Sulmoj këtë palestër? I sfidoj të gjitha, apo jo? Duhet të jetë krahu i fortë i ligësisë! Thirë shumë e letë. Mendova që do të gjenë një lojtar që do të më sfidonte sa do pak, por ja që jo. Ndalo aty! Ha?
A jeti që sulmove palestrën në Perëndi? A është ai krau i fortë i ligësisë? Oh, unë nuk do thoja sulmoj. Unë thjesht shkova për një kompeticion për ata. Ishin ashtë dobët sa unë përfundova duke i bërë copash dhe u dhash fund vuajtjeve të tyre. Si guxon t'ja bësh këtë venditim të preferuar? Prit, ti je një pjesëtar i asaj palestre gjithashtu. Përse e bëre? Pse? Këtë duhet ta kesh të qartë edhe ti. E qartë? Sepse mua më pëlqen të shoh fytyra qesharake të mërzitura kur humbasi nga unë. Më pëlqen fytyrat e tyre që dridhen dhe qurraviten edhe kur qajnë gjithashtu. Më emocionon vërtet shumë. Ti nuk je mirë, kjo është arsyeja që shkatrove palestrën tonë? Ti, bret kose shëndosh, ata sigurisht që janë argëtues. Shiko, kur shkatëron një kundërshtar në një betej, vetëm humësit ankohen për këtë gjë. Por, me që jam një dominues, mund të bëj çfarë të dua dhe kur të dua, kuptove? Parte? Pra, krau i fortë i ligësis. Ti ke që një dominues gjatë gjithë kësaj kohë. Si e ti, ha? E po mirë, ky tipi do të mposhtet. Do ta paguash. Do ta paguash. Dhe lufton me mua tani. I madhi Jack, mendon se ke guxim të ndeqesh me të? Kjo është e sigurt. Nuk kam shijuar mjaftueshëm fitore sot. Kështu që e pranoj sfidën tënde. Të prezantoj me Beyblade-in tim, Beyblade Demi. Ti do t'bje shprej në thëmbët e qarpit tim, helmues, miku im! Oh, Plako, nuk e kuptoj se si përfundova për të bërë një gjë të tillë. Gati, kur kjo të godas tokën, beteja do të filloj. Ja, ku fillojnë! Shko dhe qëllo! Që nga i shpej! Shko dhe qëllo! Ha! Pra me sa shoti pas ke pak fuqi, unë mund t'a shohat e tani. Qfar do të thuash me pak? Dërgoj e fluturin, ti den. Wow, ajo si shtë asgjë, shoku. Ti pa tjetër që je i fuqishëm, miku im. Por prap se prap, një lojtar dominues është shumë për ta përballur atë ti. Shpëtova për pak. Dem, kundër sulmo! Po, zotri, kjo ishte e lehtë. Bëj kujdes! Ti mendon se mund të mundër gjapërin tim në atë mënyrë, mor shok? Po, tani çfarë? Çfarë është ajo gjëja aty? Bëj kujdes, shko fort! E po mirë atëherë djallë të nëlesh. Haa, le të shkojmë, den! Dë vizje dhe qanë, pur je që mundur! Qfar? Ku shkoj? Nuk ka rëndësi se sa e fort është lëvizja jote e veçantë. Nuk ka kuptim nëse nuk godet si duhet. Gjarpri! Kështu po, Gjarpër. Kështu që mund të luash me të sa herë të duash ti. E po duket, si kur ari pari betohet. Demi imi vogël i shkret. Koha për ta përfunduar këtë. Në vizje e veçantë, kafshimi helmues! Jo, Demin! Dalo, bete e ka përfunduar tashmë. Si ku zonë të ndërhysh në pjesën time më të preferuar të betejës, djali vogël. De... Aha...
prit. Unë dua të jem aq i sigurt që të mposh dikë katolik sa të kem shumë dëshmitar këtë rrotull more dominues. Kur dielli të perandoj poshtë horizontit, hajde në stadium i bazë, në qytet. Ne do të ndeshemi aty. Mendoj se nuk kam zgjidhje tjetër. Bën mirë që mos jam bafesh. E njëta gjë vlen edhe për ty. Për mua, ky vend nuk është thjesht një palestër. Është një vend shumë i veçantë. Në të kaluarën, unë isha i tërbuar. Isha një letar që do të niste sherë vetëm për të dëluftuar. Ndeshesha me palestrat të tjera ndonjëherë. Isha i mpamposhtur prej kohësh. Mendoja se s'kisha asnjë që do të më ndilte përballë. Pastaj në kërkim të kundështarit tim të 100, unë erdha këtu në palestrën perëndimore. Por unë humba, kundështari ishte numri 1 i kësaj palestre në atë kohë. Antonio. Vazhdova ta sfidoja të 10 herë, por nuk fitova asnjë. Por edhe pse arrita ta mund të gjithë palestrën, Antonio pa talent brenda meje. Ai më dha këshilla se si të bëhem më i fortë dhe të përmirësoj aftësitë mia në betejë. Ishte hera e parë që dikush më trajtonte ashtu. Të gjithë të tjerët kishin frikë nga unë, edhe më qëndruan larg. Mendova se do të isha gjithmonë vetëm. Pas kësaj fillova duke ardhur në këtë palestër për të stërvitur. Antonio sillej shumë mirë me mua, por jo vetëm Antonio. Të gjithë në palestër më pranuan mua si njëri prej tyre. Mësova për Beyblade-et edhe për shumë gjëra të tjera këtu. Dhe në atë kohë kuptova se sa budalla pas kam qenë, sa me nerva pas kam qenë. Zbulova se nuk isha më vetëm. Pastaj, Antonio e la këtë qytet për të shkuar në një udhëtim trajnimi. Dhe la palestrën në duart tona. Ky vend më ktheu mua në një person të ri. Më mësoj rëndësinë të pasurit shoqëri. Nuk mund ta besoj. Antonio na e la këtë vend të veçantë dhe ai tipi e shkatroi. Atëherë gjithçka që mund të bësh është të bëhesh shumë më i fortë apo jo, që të mos ndodhi përsëri. Pra, është e veçantë. Më thot ta mbrosh atëherë. Bëhu më i fortë. Sa për t'jeni, disa gjëra mbrohen vetëm me forcë mikuj. Unë këtë gjë besoj në fakt. Pra me forcë. Por në fillim më thuaj diçka. Përse më bëre të dëgjoj atë histori jashtëzakonisht të mërzitshme? Sepse ti the emrin krau i fortë i ligësisë, apo jo? Ai tipi nuk është Gjeku. Ai jam unë. Ti? Ti ai? Ishte pseudonimi im kur lëvizja këtej duke shkaktuar të lashe, si kur në një farë mënyre u përzien histori rreth Gjekut apo diçka e tillë. Gjithë kjo udhëti ishte një humbje kohe. Po përse po kërkoje për krauën e fortë të ligësisë? Dominuesi duhet të mposhten, dhe na duhen lojtarë të fortë për ta bërë. Lojtarë të fortë, ha? Hej, mendon se unë mund të bëhem i fortë si ty një ditë? Nuk e di. Kjo varet nga sa fort do të punosh. Ha ha ha, ke të drejtë. Po thuaj se erdhi momenti. Hej, ku po shkon? Hej, Leon. Wow! Pra, shumë që nuk ja pas gëmbadhur në fund të fundit! Një mundësi për të shkatruar një nga dominuesit? Është shumë mirë për të qenë e vërtet. Nuk ka shanse që ta refuzoj. Nuk do më zinë të gjumin atë. Si është të mundja ty, do të ishte shumë e mërzitshme. Kështu që, si thua ta bëjmë më interesante? Kumë si duhet ta lërë këtë qytet dhe të mos kthehet më ku? A je i sigurt për këtë? E po në rregull, kjo s'më prish punë mua. Prit, Leon, kjo është e rrezikshme. Ha, gati! 3, 2, 1, shko dhe qëllo! Jepi forca tani, Jarper! Jepi forca, Luan! Aaaaaaah! Haaaaaah!
Unë ka më shumë fuqi. Një pipa! Hidhe dhe post, tani! Kjo ishte! Nëse mendon që një sulm si ai mund të mposh gjarprin tim, atëherë ka marrë fund! Atëherë, si të duket kjo? Hë? Kjo është fuqia e duanit, këtu! Provokata! Shko tani, Luan! Gjarpër! Qfar po do? Rota prej gome me lëkurën e gjarpërit të mbahet në tokë me vendosmërin duke i dhënë lëviz shmëri të papare dhe kur nuk është si për tokës. As është e papar? Leon! Ej, qfar ke shoku? Po dorëzohesh që tani? Mos u tallë! Hë? Mos u tallë me duar në të! E pa parë, kjo është fushia e Leonit, forca për të mbrojtur diçka të rëndësishme. Jam e nerva tani, është koha për aksion, gjarpër! Aha, ti gjarë për frikat sak, a i po zhytët në tokë për sëri, a ka vërtet në një mënyrë për të ndenduar tani? Duke sikur ai nuk mbron dot as veten e vet, do ta bëj copash bebetin tënd. Luan, ju të mori fosin deri jot miku im. Luan! Po përpiqesh ta shmangësh sulmin tim duke kërcyer tani, ë? Të kapa tani sepse kjo është ajo që un po prisja. Kur je në ajër, je i pambrojtur nga sulmet e mposhtme. Lëvizje veçantë, kafshim helmues. Përfundon gjithçka. Ti nuk je ndonjë gjë i veçantë, Leon Fersi Estrelas. Budala. Ti je budala, more çamarok. Ti ai që skapur. Lëvizje veçantë. Luan. Muri suhi. Wow. Çfar po ndodh? Oh, a nuk e di e këtë. Toka është e mundur që të përsjellë goditjen e një shoku shumë të mirë. Hë? A je mori goditjen ti me të veçantë me qëllim? Që në këtë mënyrë të hidhe i më lartë dhe të rriste fushin e sulmit të ti. Vrapo, gjarpër! Është te për vonë. Godite! Haha, në rregull, Leon i fitoi. Gjerbrushi mi shkredi vogël Beyblade. Qi? Unë do të mbaj me anë ty, kjo nuk mbaron këto, po të të pare lajmëroj. Herës tjetër kur të takohemi, ban mirë të jesh gati, më të gjove? Bukur, bukur, Leon Fierce. Hej, për sa kohë ke ndërmend të më ndjekësh? Unë do të ndjek kudo që të shkosh, Leon. Ç'më gjeti? Se vendose të më ndjekësh gjithsesi. Është sepse unë isha i mahnitur me betejën tënde Beyblade, Leon. Unë dua të bëhem i fortë mjaftueshëm për të mbrojtur atë që duhet të mbroj. Të jem një lojtar ashtu si ti. Ti nuk do bëhesh më i fortë duke më ndjekur mua. Nga pas, ti e di këtë. Mendoj që ke të drejtë. Them që duhet të bëj diçka vet për këtë. Antonio, po e lë qytetin në dhunë. Një uftim për të gjetur më shumë fort, ashtu si që bërë e ti. Antonio. A? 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 Prit për mua! Leon! Prit!
Unë mund ta shikoj, shoh. Ky është Las Vegasi. A mendon se ka lojtar të fort atje? Po, ka. Jam i sigurt për këtë.